Mercer of the Games TV. So shocking and boring video. My rocket ball, which will innovate me here the film. Now do three copy, Josh with another. Hi, YouTuber. Hi, YouTuber. Just show the papa was doing a tour, me hin loy. Edhe pekurim hajde për kimo pësë shika që të pëpilu një 2, 3, 4, 5, 5 vida e në që më kam ku pëse bësa të kujdu e mirë që një njën hajde stani kade hajde prano shok për nalë për usë spohin që mi po që shok. Man fund që ki thajrë më e boni edhe po shkojnë a këtu. Njerët ne ka ty që një minut e i te pride se ta boje ready. Shkojnë ta pas ka pak si lak këtu më. Lak më zdvejt. Kjo është online. Are tash po shkojnë. Një e rrasë ngull. Ta bo. Ujo. O, mam. E që, o, e ka, mo. Ma! Gol veti që akum rrasi. Që në kom boost edhe e fritu boost. Ajde! Gol! O, e ndali. E ndali, aj. Konën të forta, unë bje pa qartë. Qështë të tijtë në kanale? O, Games TV, së mara une? Së mara une? 2-0 e parë të kështë të fitu. O, s'kam bo video. Kona të fort, marrë këta. Pas të fitu e 76.000 tash. Qërë far lagi. A keni pas dhe njerë lag që shtu ju? A keni pas? Mo, o, na mitën, shok, na mitën. Spe kuptoj pse, po, nduket vetëm unë jam. Të lujtë. Jo, a ki qëtë koka. Një gollë, për vetëm një gollë për na duhet. Jo, dhe një gollë, jo, për tri gollë. Ani, jo, për nësë me dhe, na i rasën. O, jo, pështu, pësë zdole unë ka këta, ma. Na më duke ma pak vita, e. 3 minuta left, ej. Qa kem hupi. Ari tash, e qojnë atë upin s'kem bus. Mo bepse bepen dol të upin. O, mira. Mira, pasaj, o, kja, këtë e lita. Ku jo mërë të mitë, ej, a vesur njëm të liqë të da? Raj njëllë, të ajde mërë paso, lak, shumë për ka shumë. Spe ti qo kala blok tu, spe ti qo bo, uhu. Qyre man, që farlag e shok që shkoj ka topi. Na e rrasën, gull, ndoko ta peti. E, pa e koka hi ngull që si ka? Ko di, glitch e. Si një gol të këta. Zërë arriti së këmë të mira, që ka vëtë në? Jepë kjo arriti lujë sa, a më ka online për atë. Por ato më rëgë më se ka. Një gol fryje, që të? Fryje, e dhash, barëm një gol shok. Një gol e dhash. Games TV score, qërë një gol barëm e dhash. Ska lidhe vërëm një gollë e dash, për e humbje që me bo, që e ko ka otu lytë ndukët me qica, këto full hakera, ej. Ue, far gollë, oh my god, gollë, euro gollë, shokë këm bo, ej.
var gullig eller pratade jag var gullig? Tredje, kan jag chans med? Kan jag chans? Kan jag chans? Nästa gång jag kom chans. Nästa gång kom chans. Nästa gång. Åh, tja kombo, hej! Tja kombo, hej! Som du visste i mjölk, ja? Kom till det där nya. Upp! Och det visste hon kom till ut i kräte gula kocka. Ska han dra mig på kallan så stå. Ska jag chans med bara zona. Hekke golen, hekke. Hekke nummer snö, ja, bi. Nej, rasan gole. Chucken bo show, chucken bo. Här mår boost kom på sig, så kom free, ey, så kom free. Hade gol. Åh, per pack. Hade gol. Åh, Stila, nej, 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 chocka, dela, åh, hoppum. Shok, që hun bëm, që me bë, dy gola unë i pari, këta, ku shka dhe gola, të së ditë në vijë, këta s'ka në gola. Shok, sa minuta, kjo, më reklamo, sër në i prish një, shok, në dështë edhe një video që zbavë.